mbjetjeve për të gjithë, ju pjesëmarrësit. Organizata jo qeveritare Perspektiva për nder të festës së 17 shkurtit ka mbajtur sot një aktivitet në Galerinë e Arteve në Gjakov. Përmes këngëve, recitimeve, dramave dhe pikturave, antarët e kësaj organizate përcollën mesazhin për rëndësinë e kësaj dite. Unë sot performova një rol që kam pasur të bëj, edhe unë kur performova këtë rol, unë ndjeva shumë e emocionuar se më pëlqen të angazhohem. Më shikoj me plot turp si ngrohtë. Unë prapë dua të jem i natë. Unë sot e kam performuar For Elizën, Moonlight Sonatën edhe Gjamadoni Via Via. Ishte ndjenjë shumë e mirë dhe u kënaqa sot. Kur i ni ato duart rokitit e bukura, më kënaqet zemra. Drejtoresha e kësaj organizate Elmira Pajaziti tha se pas një pune të palotshme me fëmijët, kemi arritur që para publikut të sjellim një program të larmishëm festiv. Ky program ka pas me përcjell një mesazh edukues, një mesazh i cili ka pas me ndërthur disa tema të cilat thuajse janë të përditshme, edhe që i përkasin edhe hasin në saza ditore fëmijë të rriturit dhe prindërit. Ky aktivitet është mbështetur nga Drejtoria për Kulturë, Rini dhe Sport në Gjakovë.